Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Ja si të shpëtoni nga dhimbje dhe qafës dhe të shpinës brenda 10 minutash, vetë me këto teknikat të thjeshta. Dhimbje dhe qafës është një problem që është i përapur në të gjithë vendin, por jo vetëm kaqë. Nga dhimbje dhe qafës mund të vuajnë të gjithë personat. Kjo së mundje prek kryesi shtyllën kurizore nga qafa deri të vertebra e fundit. Dhimbja manifestohet kryesi shtë të kratë, të qafa, të shpatula, në duart, në mandonjer edhe të koka. Pjesa e qafës vuan nga një presjoni ashtë zakonqëm, si basoj e mbajtje së kokës ullur gjatë punës në kompjuter, ose në telefonat celular. Me gjitha të kjo së është ashtë menagjueshme dhe ajo mund të mbajnë në kontrol, për të mos prishur cilësi si në jetës por si të kuroni e dhimbje dhe qafës në kusht e shtëpien. Në mënyrë që të lehtësoni këto probleme, duhet të merë njëma aktivitet fizik. Mungesa aktivitetit fizik nëzit shfaqen e problemeve të qafës, përpishunit të bëni aktivitet fizik të pakten 10 minuta në dit. Aktivitetet më të rekomandueshme janë ecija, noti dhe qiklizmi, dhe cilët dhëtë ndihmojnë në relaksimin e trupit tuaj. Kompresat e ngrohta dhe tëftohta Një mënyrë tjetër për të kuruar këto probleme është përdorimi alternuar i kompresave të ngrohta dhe të ftohta. Kompresa duhet të vendosen në zonën e qafës dhe në shpatullat. Kompresat e ngrohta përmirësojnë qarkullimin e gjakut dhe qetësojnë muskujt. Kompresat e ftohta zbusin inflamacionin dhe entje. Hudhra. Hudhra është shumë e mirë kundër dhimbjeve të kyçeve qetësuese, të shpatullave dhe artritit. Konsumoni dythelpi ullër e eslën në mëngjes dhe i shoqëroni gjithmonë me pakuj. Farat e susamit Ekspert do të regoj nëse farat e susamit janë të pasur me kalcium, e me mangan, magnez, zing dhe bakër. Ato përmbaj në vitaminën K dhe D, të cilat janë të domës doshme për kyqet dhe për kockat. Jo mund të përdori vajin e ngrohtë të këtyre farave për masajsh dhe mund pas mund të përdori kompresat të ngrohtar. Gjengefili Gjengefili përmirëson djeshëm qarkullimin e gjakut dhe zbutë e vimbjet e shkaktuara nga inflamacioni. Gjengefili mund të konsumuje si qaj ose të përdoret në vaj esencial për të masajshuar qafën. Uthulla e mullës Gjys në një peshir të vogël në një legjen të mbushur me uthull mullë, be mbani në qafë për disa orë, e bëni këtë të pakët në dy herë në ditë. Ju mund të aboni edhe në banjë duke edhur në vaskë dy gota me uthull mullë, dhe duke u zhitur i gjithi në të. Speci i kuq djegës Kapca i që gjenë të speci i kuq djegës largon dhimje dhe inflamacionet. Bëni masaj me vajullirit të përzirë me speca të kuq djegës pluhur. Mbuloj zonën me një fashë dhe mbani për disa orë gjatë gjithë natës. Mos qëndroni ullur në një pozicion për shumë kohë. Mos ngrini objekte të rënda dhe mos konsumoni fasule, oriz dhe mjëllë të përpunuar përpichunit të qëndroni drejt dhe jo shtrembur për të shmangur dëmtimet e mënteshme të shtyllës kurizore dhe dhimbje tuaja të qafës. Dhimbje e qafës mpirja pyrja dhe blokimi muskujve të saj është një nga problemet më të shpeshta që prek se cilin person. Kresisht ftohja e muskullit të qafës, tensione nervore ose emocionale, stresi, qëndrimi për një kohë të gjatë ullur ose në këmbë, ngërqet të qafa mund t'je në reflektuas të dhimbjeve të shpeshta, herë të padurueshme dhe herë të zgjatura. Këto dhimbje jo vetëm që të dinkojnë në humorin ton, por edhe në ndjekin me urë të zgjatura duke në vështirësuar veprimet primet gjatë ditës. Dhimbje të qafës shfaqen në format të ndryshme. Shpesh të detyrojnë të mbash edhe kolonën përkullur ose në një anë. Kjo në avështirëson lë lirë lir sa e që përpichemi të ndryshojmë pozicion duke në shkaktuar dhimbje të padurueshme dhe akute. Në këto raste dhe imbja është konstante, qafa qëndronë si e ngrirë, musku qëndrojnë të të ndosur, të kryojnë djesia e një peshe të rëndë bishpatu, sasia e të dhënave të regon edhe dhimbje të uaja të qafës. Kontraktimet muskulare të cilat janë zakonisht për shkak të gjëndjeve emocionale jo të mira edhe të pozicionit të kesh të qëndrimit që kemi në përdiqëmëri në tomë. Së mundjet e herën diskale janë një për shkaceve të dhimbjeve të qafës, ajo ndikon direkt në kontraktime dhe ngritje në muskujve e përrjedhoj si e dhimbje dhe mpirje. Inflamacionet janë në gjithashtu shkaktarët në ngritje së muskullit të e dhe qafës dhe mpirje së tyre duke si edhe vështirësi të mdha në lëvizje dhe dhimbje thershe. Ka disa mënyra shumë efikase të cila ndihmojnë në lehtësimin e dhimbjeve të qafës dhe largimit të tyre. Dume efikaset janë në kompresat me akull ose me ujtë nëzhehtë në rase qafa është e prekur nga inflamacioni, pra që u dhe mësa po ndryshon pozicion për dur një kompresa me akull. Kompresa me akull vendoset me kujdes të pjesa e qafës ku keni dhimbje dhe mbajt për edhe pesëndjet minuta. Nëse ndjeni vetëm grirje të musku i vater pregatis një një qantë ose borselin me ujtë në zekhte, e mbështit një me një peshqir për ta vendosën në zonën e qafës ku keni dhimbje. është e rëndësishme që të masajoni damarët e qafës erë pasere pasi të ishni borselinën në ujtë ngrohtë, do të shtendos një muskuj. Nëse të regoheni të përkujdes shumë në përdiqëmëri në tuaj, dhimbje dhe qafës mund të edhe të para ndalohen. Nëse keni një punë me orë të gjata në zyrë, siguroni që gjatsia e kar i në përpufje me gjatsi në tuaj. Këmë tuaja duhet jenë të mbështetura lehtësish në dysheme. Gjithashtu duhet që qëndrimi juaj në karige tjetë të, të drejt me kurizin e mbështetur në karige është shumë e rëndësishme që të pak të në gjdo një orë të ngrjeni nga karigja dhe të bëni disa hapa, në mënyrë që të shmangni një mpirjet e trupit. Kujdes duhet të tregoni edhe mënyrën se si mbani trupin gjatë kohës që flini. Me rekomandu e shmi të qëndroni me kurizim poshtë ose anash, ushtrimet sigurisht që vinë në ndihmë të jashtë zakonshme në parandalimin e dhimbjeve të qafës. Për mes rushtrimeve të vogla për ditë ju do të siguron një shmangjen e ngritjes e muskujve dhe ngritjes e tyre. Në këtë rast të dhimbjet janë të forta dhe të pa për apura, atërë duhet të konsultojeni edhe me mjekën tuaj për të evituar problemin tuaj në mënyrë që të mos degradoj. Dhimbja e qafës është një problem shumë i për apur dhe gjdo njeri e ka përjetuar të pakten njerë në jetën e ti. Ajo përfshin edhe qafëllën dhe shpatullat, por edhe krahët. Dhimbja mund të jetë lehtë ose mund të krahasohet me një shok elektrik të krahut. Simptomat të tjera si impirtja ose dobësimi i muskujve në krah mund të ndihmojnë në identifikimin e shkaktarëve të dhimbjeve të qafës. Shkaqet mund të jenë të ndryshme. Disa nga shkaqet e dhimbjeve të qafës janë mbajtja e çantave të rënda, distonia cervikale, spondiloza cervikale, mbajtja e telefonit me qafën dhe shqetuesi stresi emocional fibromialgia, hernia diskale, meningit, tendosje e muskujve, osteoartrit, qëndrimi gabuar, artrit romatoid, e fjetura në barko se më shumë në pakor, stenoza spinale, dhimbje e kokës nga tensioni, sindroma e përkoshme e mandibulus, tronditje nga dëmtimet dhe dëmtimet të qafës. Në zakonisht dhimbje e qafës e shkaktuar nga tendosje e muskujve largohet vetëm pas disa ditësh për dhimbje dhe cilat vazhdojnë për disa javë, mënyra më efikase për t'i trajtuar është duke masajuar ose terapia fizike. Provoni edhe teknikat për të qetsuar dhimbje dhe qafës, si që është ajo me akull ose me ngrohtësi. Aplikoni akull të mbuluar me një kompres ose me një qese me bizele të ngrira në qafë për 15 minuta, 3 erë ose më shumë gjaditës, ose mund të bëni një dush me ujtë ngrohtë për të qetsuar muskujt. Tendosja, Shtriqin i lehtës të ishtë muskujt e qafës duke thithur dhe duke këtuer qafën majtas djathas por shtëlar. Masajim Masajimi qafës vdihmonë në qecimin e muskujve. Praktikoni qëndrimin e mirë sidomos për para kompjuterit. Mbani të mbështetur kurizin dhe siguroni që monitori kompjuterit tjetë në nivele të syrit. Planifikoni një vizit të këmjeku. Konsertoni me mjeku nëse keni edhimbet të qafës që përketsuen pavarësisht kujdesit po vazhdoni edhe më pas pas disa javë për kujdesje, dhe imbja kalon në kra ose në këmë, dhe të regoni të kujdes shumë dhe vizitoni një ekspert të shëndetit, për të evituar shdo komplikacion të mundshët. Informacione në këtë video ka në përqëdhim të plotësojnë, të më zëvëndësoj në këshilat nga mjeku juaj, ose ofruesi kujdesit shëndetsor, dhe nuk ka në përqëdhim të mbuloj të gjitha përdorimet të mundshme, masat para prake ndërveprimet, ose efektet negative. Pas i ta digjonit këtë video, dhe juftoj ati bonit like dhe të shpërndani dhe atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqtetu.